Një, nuk keni një gift tjetër, vetëm lule keni. Po gjuni moj një gallat, një pistolet me lekre, kapele, diçka tjetër, një zemër. Ça keni, o njerëz? Do. S'kam njerëz unë në live, kam problem. Më ka bllokuar TikTok. Nuk e di. E po ça jam, jam mërzitur sepse nuk më gjuan. Nuk mund të marr një lojë. Duhen tani 10 copë tonë, shefi. Po, po. Prit. Të 10 lule duhen. Me leni mua si qen këtu për zot. Nuk me ndihmoni fare, fare. Po mërzitur jam, ça? A dhe se plotësova galerinë unë, me. Hera parë që E bravo, unë ça dhe bej. Në më gojti. Po i kare. Po pse s'gjuni moj diçka bre një, ça keni me mua re? Hmm? Ça keni? Ma, me se fi, me se fi, ti ke bo. Ça kam unë? Ti ke për e shkare me shoqe. Po, po, nuk, e, nuk, nuk të kam shokun, të mos me thuj shoqe mua. Hajde zemrat e mia dhe shpirtat, gjuni në ege, kush ka mundësi, hajde. Të ka bllokuar kinezi gifta, si ka mundësi? Nuk e di unë. Nuk kam problem me TikTok, nuk e di ça ka. Edhe njerëz nuk kam shumë, kam pak. Duhen këto tani tre copë nga këto Flori. Ka shumë ftof këtu o zot, sa ftof ka në Greqi o njerëz. Ju nuk imagjinoni fare për zot. Petlla, tre po, petlla. Po bëni like, bre, o çuna, hajde, kush ka kapele, parfum, lule. Pistolet me lek dua. Diçka mo, sa gifta ka në TikTok, o zot. Ja gru klajti nga kurva, ça të bëjmë? Kush është kurva? Ë? Po Kush është kurva? O, rropqirke, e ka thonë për mua ai, ë? Po gjuni në e kjera, ore do me marrë një lojë o njerëz, seriozit. Ë? Ike dhe ti talkari në komente, hajde, unë kam shumë kohë në TikTok, nuk jam dita e para unë, okej? Po të paktën atë goca nuk e gjuan, po edhe çuna nuk e gjuan. Mos më shkruani në privat, se gifta nuk e gjuni fare. Faleminderit për like. Po gifta nuk ka asnjëri. Hmm? E bre, Jo, ta hika nga- loja për zot. Ke ka marrë punë Kjo unë e tjerë dhe shumë tjerë jemi djegur në bysh nga trutë dhe kena hik për jashkari. Ti je djegur nga tru, okej, mua për mua mos fol fare. Ti nuk më njoh mua, mua nuk më njoh asnjeri. Okej, vetëm Zot më njoh mua kush jam. Okej. Mos fol pa lidhje. Fshij atë ekran, jo fshije se dukesh si me qenë fut në agrivol. Ore ikë kare, ikë se të kam qirë rob. Po të bësh pishman për këtë fjalë që thu me rëpshime. Po ti pse me shan mua, ça do bëj pishmon, ça do me Po, po besh çaj mua? fshije ekranin po të them më. Fshije ekranin, fshije kamerën, se nuk dukesh. Unë dukem, okej, pse gënjen? Pse gënjen? Problem, what? No problem. You okay? Yes. Electric problem. Ti je no? shumë negativ për zot. Nuk duhen lule o Flori, duhen petllat, petllat. Tre petlla duhen. Edhe një dorez duhet. Dhe një tre petlla një dorez. Na di se të qava kare, ndani, po... Thash ti plotësesh tonë për TikTokut të karit, se... Që rri TikToku 25 veta. Bravo, duhen dhe tre petla duhen. O gaz, do gjyq në e të lutem, po gjuni diçka bre njerëz. E shikoni kjo mua nuk më ndihmon asnjeri këtu. Po s'ndihmoj si ropqime ti pranaj. Ti je ropqir, ty të gjuan gifte sepse ke sharë dikush edhe ata mendojnë që ti je gango tash, prandaj të gjuan gifte, për çfarë të gjuan? Hajde, kare, hajde. Kjo është vërtet, okej. Okay. Havre njerëz, havre, bravo, bravo, bravo që nuk gjuj një njeri, asnjë lule, bravo. Shumë e mirë. Duhet edhe një duhet. Apo i dhet dy çap. Prit, a u plëcu, po u plëcu, që ka plëcu, le. Pse nuk më ndihmoni të marr një lojë, o njerëz, çka keni me Po mua? si e rap, Një njeriu nuk mund të gjuj një gjithë më. Unë jam femra, ë, çka keni? O gjuna për zot. Çe më leni ashtu mua pa gifta, marri kari. Tani duhet kjo në, majmuni. Qa kjo në? Bytha Sofijës. E, zot na rujt. Asnjëherë s'e kisha plotësu galerinë Sofia, hera parë. Unë s'e njoh këtë djalin fare, pasha zotin unë s'e kam ide se kush janë, për atë zot. Ti su ke shalë në njënin gjuhe. O njerëz, hajde, kush më do mua bëni like, edhe nëse keni gift të gjuni në e gift. Hajde, ju lutem shumë, hajde çuna goca. Hajde. Nuk se kam ide se kush janë kima, pidh rrafë, që thot ti. Na, Nuk tha asnjeri, kush do të gjuj, gjuni diçka, hajde. Hajde njerëz të mirë, ndihmoni pak Sofiçkën, ju lutem. Po ti je xheloze Sofi, prandaj Unë Jo, nuk jam xheloze, po jam mërzitur. Nuk jam xheloze, po mërzitur, okej? Gjujat tonë me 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 zemër të bytha, ajo duhet për galerinë. Nuk dua të shaj unë asnjeri, okej, hajde. Bravo, e gjytë dhe ato, tani gjytë atë ato bythën. Dhe gjë, bë. Ato në qa është e me bythë më burë. Ah, Me kanë ikur gjithë njerëz, vari kare. A që jam kanë bërë mram në raport të TikTok, për shumë shpërnda nuk del live fare aty. Ora do vi dikush të gjujë në Ege. Duhet të ka dhe i tjetra atë zemrën e kuqe aty. Po ju lutem shumë. Hm? E, kalla, kalla. Përshëndetje të gjithë ju rujt zot. Gjuja dorezën e boksit ti, o ti, Dibra, o ti, gjuja dorezën e boksit më burr ti. Qa të Ta pranoj, di nuk lojë. pranoj asnjeri, unë dua gifte dhe like, a është loja. Okej, kush do, ju lutem shumë, të marrim një lojë. Të paktën, asnjë lojë nuk e mora unë. Kush e Asnjë. ka një zemër o çune, një zemër atë të voglet më ti. Jo ju di çka keni gjujë, se ju s- Po gjuni në e Duhet një tjetër, kapele, duhet- në e pistolet, në e gevre, sa gifte ka këtu? Me Kjo shumë, është me pak pari. lek, po gjuni të paktën ato që janë me pak lek. Qa, unë Na nuk kjo kërkoj këtu ne, shumë. kush e ka këta Tjera, ne? ato njerëz, një kapele, një pistolet, parfum, një zemër, ku e di unë. Gjuni në Duhet e nga i gevre, person tjetër, i nga këto dy që e gjujtër. Shumë për zot. Duhet dhe një tjetër më burr. Kush e ka më burr, një kështu ne. Faleminderit shumë për like Po gifta nuk e gjuni. Fare. Ash na qau karin kë. Qa në qao kare, ti e di shumë mirë për çfarë unë këtu. Unë s'kam lek. Okej. Ta Dibra. Ta gjuje, shta, mos na gjujmë atje, vetëm shta gjuje. Ti se duhet një. Nga një person tjetër se ka gjujt këtë djali, por nuk plotësohet më, se ka gjujt 5 herë ki. Duhet nga dy persona të ndryshëm. Bravo. Me plotësove, po si ka mundësi më vlla, që ka gjujt këtë djali 5 herë më vlla. A u hek tani? Duhet kjo zemra tani. Duhen një zemër, thë, po. Po se Ora, gjujt do të vi tjerë, dikush po të mra gjej. e li, një pika, s'ta japi këtë prilati, aty. Duhet, duhen tre zemër nga këto, tani këto zemra tunë, kështu kështu që vinë këto zemra të shohen këto lart. Asnjëri nuk mund të gjejë, a ore njerëz, Asnjë asnjëri ti nuk mund të s'merr gjejë. pikë, mos nuk merr asnjë pikë ti ose firmë burr. Ça thure? Po nuk gjujti që pidhropshë ti për ti. Po ik moj kare, mos me shaj mua kot, okej, unë jam shumë mirë. Ne ha kare në pjesë. Edhe ato ke me shan, me shan sepse janë debila. Po, po. Unë jam vajzë shumë e mirë, kam vua shumë në jetë. Pikreta mund t'i kesh vetëm vajzë e mirë nuk je. Po, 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 ikë e kare, po, ti je shumë e mirë, po. Si s'ta hedh kush atë zemrën e vogël më burr. Po ça keni bre njerëz mo? Ida pak atë zemrën e vogël o plaka lagjes, atë zemrën një pikë atë vogël për të arritur objektivin lart më. Në si ta kullo, i dha të zemrën e vogël o plaka lagjes. S'kam njerëz Ja ku fare. më i dha të zemrën e vogël lart më, se do të... Vetëm atë zemrën, ashtu që ka dalë lart e zemra një pikëshe. Bravo, arritëm. O njerëz, hajde, bëni lajka, lajka, lajka. Shifsha rob të plaka lagjes, shifsha atë motrën, oj kurë. Shkërdhefsha rob të plaka lagjes. O çuna, hajde goca, po do vi dikush të gjyj, një, një njeriu mjafton. Nëse do gjyj gjitha sante, ju lutem. O bishë, faleminderit që gjytët zemrat e çuna. He, malaka. Bravo. Në bënë e mirë më bërë, se ma bëku TikToku komplet më bërë. Do të hapë adresën tjetër, se më hapet adresa tjetër sot në orën 6 më hapet. Duhen dy copë nga këto tani. Pse mua O nuk më çuna, dhimon gjuna asnjëri, janë o këtë. kare. Gjuna janë këtë Po puthë, mua kush pse ma nuk më puthën dhimoni çuna. fare? Ça keni? Na çau kare. Kush e ka këtë puthën këtu o çuna? Kush do ma hapi puthja? Luan dy puthje një. Hajnë në pjesë. Në dhe gjashtë gjashta. Duhet dhe i puthje tjetër, mos gjujti ma gjashtë gjashta, boll. Nga i person tjetër duhet. Edhe i puthje tjetër duhet të çuna. Ah, gjashtë gjashta. Mos gjy me akullore, oj kurva lagje, se të qiva rëmë pjetë. A ke moti urtin? Uku, a ke ma ti mër ti, gjuj edhe i puth si duhet. Ti s'do hapësh i puthja. Dhe njani më dha. Fshije pak kamerën ose Sofinë. Për që e këmë bëku zanë këtë. Karajta. Vore veç fshije pak kamerën mër ti, a, nuk e di pse duke shumë anë të errët aty. Qa është këtë? Një puthje franceze, 20 paund një puthje franceze, 25 paund puthje... S'ka ma edhe kash, a bo pishman, nuk të viti mo lekët këtë dera. Po si ka mundësi që nuk erdhi asnjëri të me gjujt diçka o njerëz, ç'a ke? Ka që ka gjithë kur vi me kërku lekët. E kam put unë Ah, se Thash përse qatë galeri më burë, se ma blloku TikToku komplet më burë, se asnjë se kam plotësu galerinë e karit. S'kam njerëz fare. Po qa bëhet atje në mal, ke varreza gjithmonë ke varreza ti. Ata në jetën tënde ashtu për varreza? Unë jam në bunker, po ti që të duhet kur i unë. Unë nuk dua asnjëri, dua të rri vetëm. Dua njeri. Bunker. Unë dua A, njerëz ti vetëm bu- në live. Ha? S'dua muaj, unë dua qetësia, nuk dua zhurmë, prandaj rri këtu. Pa ashtu dashtë tani jetën tënde? Që të duhet ty? Po mirë unë po të pyes. Po jo, re, po tani vetëm jam, s'kam me këtë ri unë. Nuk kam dashur, nuk kam asnjeri unë, vetëm jam, që të bëj? O njerëz, po hajde vre, do vi dikush të gjujnë e ge. Lutem, hajde më gjuna. Nuk vjen gjuna për mua asnjëri, mua me vjen për të tjerat. Po për mua nuk vjen asnjëri. Qero, edhe unë nuk kisha lek, po kam gjujtur dikush, të me vinte gjuna. Gjuni është atë puthje or ti, o si e ka ti më, o, gjuni është atë puthje më burë, se na fiksove më sot. Qia motrën. Jam shumë mërzitur. S'me dhimoj asnjëri mua sonte. Nuk me gjuan fare. Me ka ra shumë TikTok. Fare ka. Po tregoj pak veni, si ja veni aty. Po s'ka është gje këtu. Qa të të tregoj? Nuk ka gje këtu. Vetëm unë jam. Ka shumë ftohtë njerëz këtu. Shumë ftohtë ka për zot. A i to artë qi është nga Anglia e herme. S'kam punë në Angli, unë nuk kam punë fare. Fare kare. Se s'më në gjështë në i pav karit, shtysh jetën me ta, me qi është me ta si pse plaka lagjës. Gjashtë i Nuk kam pa besim te burra. Unë nuk besoj asnjeri. Po që do rrish tani jetën nëpër bunkera? Po nuk do rri gjithë jetën, po tani s'kam ça me bo. Po njerëz, po ju lutem, edhe unë dua gjitha, moj. Asnjë lek nuk bëra sonte, për zot. Jam shumë mërzitur, edhe s'kam njerëz. Më ka ra shumë TikTok, nuk e di pse. Po që se gjej pa kare më Sofia? Si si e vetë? Po nuk dua më njeri, më qa më, ata duan vetëm të hinë. Prandaj ja rri vetëm unë. Po pse po çaj? besoj Pse në po çe do të marr ti? Po çi do të marrë ti? Po çfarë më të marr ti? Nuk është jeta vetëm të hiesh. Unë dua të jam me një njeriu të martojmë të bëj jetën time, po nuk nuk e gjeta. Çe çe do bësh ti me jetën tënde? Ça ça bën ti për një njeri për shembull? Nuk e di çfarë të bëj, unë nuk e Ti di as di unë. me ti as di me gatu, as rrugë. Po, po, unë në ditë e gatu disa gjëra, As mos gjeni, lan, ok, ro, hajde se në as- ti çfarë karen ti. Çfarë do bëj unë është problema ime. Ti shikoj jetën tënde. Unë ma bëj, po më pse po nxefesh? Sa kare. që. Klasi kari mua, qa do bëj në jetën. Edhe ato që janë martuar burri hjet me tjetrat. Qa? Ajde, edhe pas. Unë nuk dua të martoj me byth hjet, pastaj do ndaj. Të bëj edhe fëmijë, pastaj do vua unë. Unë nuk jam budall. Prandaj rri vetëm. Ma në për bunkerë ta që është burrin ti? S'dua burri unë, unë dua vetëm lek. Dua gjitha. Që me duhet mua burri? Klasi kari për burrat. Ato vetëm tallin kari, është gjë tjetër. Hajde kare. Po si do që është i burrë duke në të bunker ti më? Oh, sot nervit. Po po të thëmë tamam, si do që është burrë duke në të bunker? Nuk e di unë me kë do jam. E di zoti, unë se di. Po si do Okej. rri, kush është kush është ai burrë që rri me ty ty në të bunker ti? Kanë frikë njerëzit me nejt me ty, mëse do ketë bret Po në gjumë. mua nuk më intereson, edhe unë nuk dua të rri me asnjeri për moment. Unë dua të rri vetëm. S'dua njeri. Unë kam dash një njeri, jo ai ishte ropqir. Tani çfarë do bëjmë? Do rri vetëm unë, derisa të nuk e di. Do vi dita e mirë një ditë, ku e di unë. Batman, thot njani thotë të prit. Kujdes mos ja leni të mi prish fitore do çuna. Gjuj pesë lulere, Kalonja. Sikur ju që jeni martuar keni bërë diçka në jetën. Qa keni bërë? Sikur, hajde, hajde, kar. Hajde. Po, po si mund të rrini burra ti kur rrit Josefi? Asha kur rrit Josefi? Po mirë moj, unë nuk dua të rri me njerëz, unë dua të rri vetëm, prandaj rri këtu. Se dua unë njerëz. Okej. Unë jam mërzitur, kam problemet e mia. Kam jam lodhur nga njerëz. Po Kur pse isha se me më njerëz TikTok? vetëm tallen me mua. Ha? Pse se më pse se më TikToku një një 3-4 muaj? Sepse nuk mund me duen. Sepse jam edhe pa punë, çfarë do bëj unë pastaj do rri edhe nuk do kam asnjë lek pastaj. Ka ditët e gjuan, ka ditët nuk e gjuan, çfarë do bëj tash? Kështu është TikTok për mua. Unë jam shumë mërzitur, nuk kam qejf fare për asgjë. Jam në depresion, nuk e di. Jam mërzitur shumë me jeta. Ja. Edhe ti ke dall aty me njerëz, edhe qa e ke gjetë nuse jo. Unë jam veç për shqire, hik me vrap. Unë desha një njeriu, po ai tall kar me mua. Tani nuk dua njeriu, nuk besoj. Ti e di shumë mirë, unë kam të treguar histori shumë herë. Por e ke tregu e di që unë un kam kuptu se i ke faja ti. Ai ka faj, unë s'kam faj, unë jam viktimë. Pse ai s'u me zor ty? Ai ka tall me mua. Më tha do më marrë për grua, do jemi bashkë, pastaj iku edhe shkove me tjerat. Okej. Se kshu jeni shumica burra, ju tallni kari. Po tjetrit ka, unë ka, unë tjetrit ka hik se ti han, ti qosh han frigoriferi natën me shoqen. Ore mos tall me mua o Klajde, të lutem edhe ti. Tani ça të bëj, kështu e gjeta. Ka njerëz kanë fat, unë s'kam fat. Ça me bo mua tashi? S'kam fat unë. As me lek, as me dashuri. Ça të bëj, do rri vetëm unë. Ndoshta nuk do martohem kurrë, ku e di unë. Po pse të rrish vetë? Gjej pra i pellkari. Po unë nuk dua asnjëri, nuk më pëlqen njeri mua. Ça do bëj unë? Me ke do rri, do rri vetëm. Derisa do gjej, nuk e di. Tani s'dua asnjëri. Unë dua këtu njerëz, të me gjujnë në Ege. S'kam besim te burra. Është vështirë të gjesh një dal, një djalë e mirë, okej. Është shumë vështirë. Kush është ai? O zot. O njerëz, hajde, kush ka dy lule? Po hajde më i lert një lafe, gjuni në Ege, të bëjmë pak lek, hajde. Se dhe unë për këtë arsye rri këtu, ça? Ça komenta, moj, ça komenta, o zot. Vetëm budallihe. O çuna, do vina i çun të gjyne e gif për respekt, për gjyna, hajde ju lutam. E atëre, me ka ra shumë TikTok për zot. Shumë me ka ra. Po mirë, më tash ça doni nga mua, ça do bëj unë në jetë, shikoni jetën tënde. O zot, më leni rahat mua. Ça do bëj? Është problema ime ça do bëj. Kujt i plasi ça do bëj unë? Hajde. Vështirë është vështirë, edhe të martohesh me një njeri është shumë vështirë, është edhe të rrish me ai. Kuptoni? Ika me këte komente. Unë dua gifta, kush më do mua, kush ka mundësi, kush ka dëshirë, me gjuni në Ege, edhe bëni like, hajde, se edhe ju rrini kot këtu. Vetëm as like nuk japni fare, kur shikoni që lozun. Pari kari. Më duhet një bon kartës, më ka lënë një shuk në një mi pound, një ka lënë aty në, po më duhet i bon, se i ka lënë nga jashtë shtetit. Ma mirë vetëm se sa me ropqirat. Unë kam pas ropqira shumë, nuk dua prap të bëj gabim. Unë kam bërë shumë gabime. Kam vua shumë, nuk dua prap. Të më mashtrojë dikush. Sot asnjëra nuk bëra sonte, prap pa lek do rri, prap. Kam 7 ditë që nuk më gjuan fare. S'me dhimoni fare. Sa njerëz kam ndihmuar unë? Mua nuk më dhimojnë fare.